Ambasadori i Izraelit në vendin ton, David Cohen, ka nderuar me një titull mirënjohje qytetin historik të Beratit. Ky vlerësim i qytetit 2400 vjeçar i jepet në shenjë mirënjohje për strehimin e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, periudh kur ata përndiqeshin nga gjermanët. Titulli vlerësues ju dorëzua kryebashkiaku të qytetit Muzef Adil Nasufi nga ambasadori i Izraelit i cili shtoi se po punohet për binjakzimin e bashkisë së Beratit me atë të Karmenit në Izrael. Izraeli nuk e haron kur veprën e popullit fisnik të Beratit që strehoi me mira hebrejn gjatë luftës së dytë botërore, kur këta të fundit përndiqeshin nga ushtria gjermane. Guximi i popullit të Beratit nuk mund të shpërblehet. Ne do të punojmë për binjakzimin e bashkisë së Beratit me atë të Karmenit në Izrael. Kaq më herët ambasadori i Izraelit i shoqëruar edhe nga zonja e parë Odeta Nishani kanë inauguruar dhe një çerdhe në qytetin e Beratit, ku fal një investimi të ambasadës izraelite u bë i mundur rikonstruksioni i fasadës së jashtme. Dua t'ju tregoj diçka. Para disa muajsh patëm një takim me stafin e ambasadorit të Izraelit dhe u befasova që një fond që ishte përcaktuar për një aktivitet të ambasadës, ambasadori bashkë me bashkëpunëtorët e vet i ndroi destinacionin. Dhe mendoj që këtë fond ta kontriboj për fëmijët në Shqipëri, për fëmijët në nevojë.